njerëzit pyetje thonë hoshme, ki koronit ti që po e spjegon edhe shokët e tu, shumë bre në regull, kur një problem benta nuk ka, ama muslimanve, feja shumë në regull, pe edhim, ama musliman të apesheh ku kanë merë. Jo, musliman të një me kanë merë, po ato nuk kanë merë që janë shumë musliman, ato kanë merë që si janë musliman e burra, ato kanë merë që tu ku janë se feja në vetë e kanë lonë, e kanë marë janë tu përkun me gjepin e hujë. Kur thamun muslimanët se ja, kur thamun se muslimanët janë tu përkun me gjepin e huj, unë do t'ju skjeli ma me pas kohë ma shumë se 1000 argumente për një fjallë. E sot do t'mire min temën ton vetëm me një argument për jative një mime. 999 do t'i lanë për dirë se qera. Sot do t'mire me argumente për të sëllën e kemi në prakë. Ka ka mas nesër, kush e ka rendin mas nesër, e ka mas nesër pra ma rendin një gzim për e gzimeve në këtë bot, e ka a do të mirë është pjesë fjo që ala kupita ala ka nevoj me veta në vogodina edhe mës me mor pjesa edhe në govodin pra përzisha. Po ajo që e përnevën e dijumën, ti e një njëri, na dim ti e, ti e shumë radikal, ti e kokëfor, kanë thonë për ti e, ti shti gjishtat ku se ki e venin, ti futesh me një temë shka thante majote, ti përzin kejtë punë, edhe ku s'ke e venë dhe a gjesh kon ullësh, interesant, e shka për t'hin ullë, nuk o vëdin, e pestoj njërëzit zapal, edhe maroj punas nuk, dhe s'pobojnë të një gjallëbet, punë rrit, edhe shka mojnë që tërsen, pin, edhe ha, edhe festojnë, ma që mërami shka mojnë, edhe bojnë putere. Ma në fund, ma si të akrinë putere, në shka mojnë, muno nuk ola menxesit me fletë pak. Të në kur qohën, qohën ka satit 12 ditës, kejt kjo, a s'ka uzon ti e se s'ka nevoj me vetë hoxën, se musliman kanë me qështuar. A se ke marë përgjigjen veta, a la duhet me t'kallzu se si ta bish punën mu që unë 12 drekës kush jetia, a la se ki kuptua, a la se ki kuptu se gotën e rakijës si ta bish tje musliman mua, a la se ke qartë o lau imi dashur se kur ta bije musliman e rakijën i moni i delë së kur kure dhe shmishëna. Vëzër të nderuar, duhet të dim një sen se ata që e festojnë dhe pregaditën për të festu vitin e ri, kjo me fjalë tjera tregon se ata po festojnë festën atyre që me vite e me shekuj kanë derë gjakun e muslimanve. Me vite e me shekuj në kanë coptu dhe në i kanë thithë gjakun tonë. Me vite e me shekuj ata mundohen të në coptojnë dhe të në diskriminojnë. Me fjalë tjera kur shqiptarët patriota dhe kur muslimant naiva dhe nga ignorantë e tyre e festojnë vitin e ri, kjo donë me thonë se ata e festojnë humbjen e tyre dhe fitoren e krishterve. Në momentin dhe ditën e vitit të ri apo natën e vitit të ri, shqiptari i ngatë patriot bën investime për ta festu këtë vit të ri, këtë vit të krishterëve dhe këtë vit të armiqeve të Allahut dhe armiqeve tonë, duke mos e ditë sa ajo është duke gëzu këtë natë gëzimin e fitoreve të tyre dhe humbjen tonë si musliman. Për çdo vit na si shqiptar e festojmë vitin e ri dhe për çdo vit na posojmë humbje, për çdo vit na përjetojmë diskriminime, për çdo vit ata na vrasin dhe na diskriminojnë. E mirë, a e kemi vetë vetën ndonjëherë çka jemi duke festu dhe kanë jemi duke gëzuar me këtë natë festive? Vëllezër të nderuar, e kemi obligim fetar, duke filluar nga hoxhallarët dhe duke filluar nga duke vazhduar deri te xhamati, e kemi për obligim ti vetëdijsojmë familjet tona, e kemi për obligim ti vetëdijsojmë fëmijët tonë, se kjo ditë feste nuk është feste jonja, por është festë fetare dhe është festë e krishterëve, dhe këtë festë ata e festojnë për humbjen që na e kemi si musliman dhe për fitoren që ata e gëzojnë për çdo vjet. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men të shëbbehe bi komin fe hua min hum,
Ata që i përngjojnë krishterëve dhe jehudive, ata janë sikur ata. Pra një musliman kur e feston natën e vitit të ri, qoftë edhe me fjalën më të vogël, ai është sikur ata. Prandaj në Islam është një parim që nuk duhet të thehet dhe asnjëherë nuk është fleksibil, gjasë është bazament i fesë dhe Islamit. Dhe me prishin e këti parimi dhe këti bazamentit prishet edhe Islami. Ajo është që ne si musliman e kemi obligim, dhe obligimi është i prerë që të mos ju përngjojmë atyre për të cilet Allahu është i hidhruar dhe ata që kanë devijuar. Pra Zotën muslimani në namazin e ti për çdo rekat çka thot: ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alehim, o Zot më udhëzon rrugën tënde dhe të drejtë në rrugën atyre që ti i ke begatu, gajril magdubi alehim walad dalin amin, dhe mos u ndan prej atyre me të cilët ti je hidhrum dhe ata që kanë devijuar. Nëse ti në namaz e thu këtë dua dhe në anën tjetër ti e feston natën e vitit ri, atëherë ka kontrast fjala jote edhe puna jote, dhe në këtë rast peshon të Allahu puna jote dhe nuk peshon fjala jote. Prandaj na si musliman e kemi për obligim të vetëdijsohemi dhe të mundohemi që t'i pengojmë musliman që të mos e festojnë këtë ditë feste, nga se nuk është festa jonë. Zatën festat e huja janë festa fetare, dhe na muslimant e kemi fen tonë dhe i kemi festa tona, dhe nuk na ka hije që na si musliman t'i festojmë festa tona dhe t'i festojmë festat e tyre, nga se festa është fe, dhe ai që e feston një fe është një sikur se me bon një ibadet të krishterit apo me bon një ibadet të jehudis. Andaj bëj apel për Zot, Zotit, e mos ta bëjmë tim se po flas për vjet për këtë vitri, po më duket tani është për të prej po marr kohë. Për Zot, Zotit që beson në Zotin Hak, në gënë vllahën e ju që ju adu të mirën si familjes tëm, mos e festoni vitin e ri, mos gaboni me ble bredha se në bredha të dreqit se në bereqetit, kushar bërë që varfat e bredhe të sjell druni prej, mos e zbukuroni shpia të juve, mos e dalloni natën e vitit të ri prej asnjë natë tjetër. Mo musliman se me fitue hidhrimin e Zotit, kush na pajton neve? E njeriu nga një herë me një vepër, me një fjalë e fiton kënaqësinë e Zotit, por me një vepër, me një fjalë mund ta fitojë edhe hidhrimin e Zotit. Dhe sa të falë Allahut, nuk jetë edhe one veç që nuk e festojmë vitin e ri, por sot me cindra familje dhe numëri ty në pojën të shtu për dit, për shdo vjet, që nuk festojmë vitin e ri. O boboz, vitin e ri është komercial, o vla, i pareve, vitin e ri e presin me qef, restoranët, motelet, hotelet edhe këngëtarët, të mirë për shpirtin e vetë. Mirë ta të mirë për shpirtin e vetë. Shkojnë shiten, me që gjinë në gjehnem, me u de, e më prishtë morali, e më që njerëzu, e më futu, e më pësu, se ka hi e muslimanit ashto. Që ka që vitiri? I këngëtarëve, edhe restoranët më dhënë, dhe i supermarketeve të matë trektarëve. Ata knaqën. Shtu tri loje njerëzëshë, s'ka tjerë. Kaqë. Këta tjerë gjëna këta manipulohen. Manipulohen me kange, me kodionë, me reklamën, për vitrije, me zbritje, me ngritje, hajte, hajte, për mishti njerëzit me shku me blesh shumë, me hargjit shumë, sa me hinë gjëna dhe me hargjit gjepët. Imagina, të plet familje, ka që 200 euro e hargjën për vitri, a tarnat mujore krejti ka 200 euro. La ilaha illallah. Pse më sdana pe tjerëve, më mare vëllam. S'ki pun ti me kërkan, oj, zonë nuk i pun me kërkan, ti ki pun me Zotin tënë. Falë Zotin se të kena me hangare me pi gjithë. Për çka këmur veshë me dalu vitin e ri? Pastaj, ti pëplakesh mare, për çka, ditë e Zotit, natë e Zotit, çka dalën pe tjerë? Allah e na drejtu e fjarë. Wallahi lezër të dashur, as prej afër, as prej largë, nëse ne festojmë, pranojmë, për fest, me festu diçka, le ta dinë se a njëri i cili ban këtë ka dalë prej fejes, sikur ajo shigjeta e cila del prej shtizës së saj.
letë kemi kujdes, se në mendojmë se asë qështje thjesht, po të Allahu është shumë e madhe, delë prej fesë, së kur shi gjeta e cila delë prej shtizës e saj, ke dalë prej fesë, qka me bonë? Pra duesh me bonë që me thonë, jo, kjo është një kalendari thjesht, të një që ke i trotë njëti, nesën është i parë, edhe si kur shdo mujtë qëtë edhe u kry. Edhe u kry, se vetë edhe qërtë, vëllaj do ashtë të zgjeruam shumë, tema ka shumë për të flitë për te. Unë e modë kemë forë shumë për ta, por me 15 minuta, 20 minuta nëse ne përthakojmë këtë, mirë po atë kajmokun dhe përthomën e temës, po du të arritë të gjemoti i jonë, që ai i cili pretendon, apo lëshon fëmijën e vetë me shku me shokët dhe shoqet, me po banket me festu natën e vitit ri, letë ta ditë se vëllohi ka dalë prej fesë islame. Qoftë edhe një petar të vogël me kallë, për hatër vitit ri, apo me shkrep një plum, apo me hongër një amërsin, për hatër vitit ri, ti në zemën tonë dhe e pranove, ditë lingjën e Allahut, ku na thëmë se Allahu nuk ka lindë asë nuk vites. Gjellë gjelalu hu. Dhe si që dim se na jena pran një feste të huaj për këtë arsije mesaj për ata të cilët janë para pregadit, janë pregadit, i kanë stolit shtëpit e tyre, i kanë pregadit sofrat e tyre, vlejë të ndërshëm, a ka mundësit të bashkohen ata të cilët e lexojnë fjallën Allahut, që Allahut thot, kull hu Allahu ahad, Allahut është një, nuk ka lind dhe nuk ka lind Allahut, dhe prej ti askush nuk ka lind, a mund të jenë të barabart me ata të cilët thojnë Zoti jon ka lind dhe prej Zotit ton është lind, a mund të jenë të barabart ata të cilët i thojnë Merjemët është gru e ndërshme, gru e devotshme, nën e Isait, të barabart me ata që akuzojnë Merjemën me zina, me lavir. E njëri prej neve thot, çka ti bajnë, po ma oron Bajramin, se kam qare dhe unë pa ja uru festën e vetë. Vëllejo të ndërshëm, qkaj po ju uron? Po uron ti, po manifeston, po kremton ti, se Zotë i atë kalim, qëfar Zotë i adhoron? Ndëgjoj këtë fjallë të Allahu të azzëvajgjel, që Allahu i ka zbrit në sura të Merjem, thotë Allahu azzëvajgjel në Kurani Kerim, wa kalut të khadar rahman u alede. Thanë ata, se Allahu azzëvajgjel ka fëmin, le këtë gjitëm shëj e në idë, vërdet, ju keni akuzu me një akuz të shëmtua, të kedu se me vetu jetë fatërën e minu, kanë qenë duke u coptu qëj, o të në shëkull ardhë, dhe ka qenë duke pëlsit toka, o të khirru lë gjibalu hëtë, dhe kanë qenë duke u shëmë malët, enda u li Rahmani valete, toka, qel dhe malë, po shemën, për kremtimin e atinve që e kremtojnë një dit, dhe pretendojnë se Zotit tire ka fëmi. Avlëm një abasi thot, prej shirkut, prej frikës e shirkut, toka, qel dhe malë, janë konë duke pëlsi, dhe duke ditë madhënin Allah, madhërinë Allahut nuk e ditën në vetëm njerëzit dhe qinë. U banën i njërën bitë Ademi, toka dhe qela së në bebarë, toka dhe qela, po i dhëratë, për Allahun asë dhe o gjëllë, kose titin bitë tokë që s'ke qare pa ta, në nënkupën e qelës po kremton, po feston, thotë Allahu asë dhe o gjëllë, o ma jem bëgji, lirrahmani e jetë të khi dhe valete, e i të konë Allahut, a i të konë më shirë flotit që të mërë fëmim in kullu men fissa me avati wal ardi illa ati rrahmani abda, gjdo sen që i konë tokë dhe qjel do të vinë para më shirë flotit si kur rob le këtë ahsahum wa adde u ma adde mos harra se Allahu ka regjistru gjdo sen dhe Allahu të azzë wa qenë nuk i kasisen wa kulluhum ati jaume l'kijamet i farda. Do dilsh për Allah të zëvëgjel i vetëmuar. Do dilsh për Allah të zëvëgjel vetë. Për ata në ke kujdes. Për çkak se ata që kremtojnë, ata kremtojnë se Allah të zëvëgjel ka lindë fëmi. Ata kremtojnë lingjen e Zotit të tyre. Zotit jot ka lindë. Zotit jot ka fëmi. Zotit jot ka bashkërde.
Allahu ti nxet biftane, pastaj thua, ja unë vetëm po grumullomi, po të bomi ta kalojmë një natë. Cilë natë? Natën të cilën e idhrojnë Allahu, a më këtë formë je porosit për jonës Allahu të zogjel. Pa ata thotë Allahu në Kurani Kerim, mal Mesihu ibne Marjem illa Rasul kad khalët min kabli Rasul. Mesihu, pra Isa ibn Marjemit, nuk arë të ishtë qëtër vetëm si pejgamber që ka pasë për para, dhe në basë ati pejgamber, wa ummuhu siddiqa, dhe nanën e ka pasë të ndërshme, kena jahkulani taam, kanë qenë njerës që kanë ngëronën si kur gjithë njerëzit, undhur kejfe në bejinu lahumu la jetë, thotë Allahu shiqojnë asat qartë për i sjarojnë, për i sjarojnë, për i dëftojmë se Isa i Arabi Allahu, për i dëftojmë se Merjemi ashtë gru e drejtë ndërshme, undhur kejfe në bejinu lahumu la jetë, thumë ndhur enna ju fekon, e pasaj këshiri ata se si nuk i përfilin, urdhat dhe mësimet e Allahu të zogjëllë, pra leo të ndërshëm, natën dhe ditën e idhrimit mos i shoqëro ato, në vendet ku manifestojnë ato, këtë ka thonë Omer ibn Khattabi, se kam frikë se idhrimi Allahu zbret në bito dhe ju godit edhe juve, pra nuk lejohet të urosh, nuk lejohet që të pranosh urim, nuk lejohet të bashkangjitesh në urim, nuk lejohet të manifestojsh, nuk lejohet të gëzosh, për çka gëzosh? Gëzosh pëse të tash i ki pas 50 vet, tash po i ban 51 vet, valë këtë 50 vitim që belon mas, 2016 që belon mas, je i kënaqëm me i badet, je i kënaqëm me të mira që ja kebo Allahu tan, a je i kënaqëm, ke morë garantë për janës Allahu, që Allahu asë o gjëllë, të ka garantu se banori gjënetit, me çka gëzosh, për çka po gëzosh, këto janë festa paganem, ani se në shesin për allat e qërë, për çka këse, kjo i mbush vetëm gjepat e bizismena, për çka këse, kjo fest pagane, se nga se ata kanë fillu të shgëzohen të qërin si, se Zoti tire ka fillu të shërohet. Pra të doj dhe me doj se njës tërë njës të pesën, pra ju edhishin i netët gata, nota e gjatë, erësire madhe, ditët e shkurta, e ato që adhoreshin ditën, ato që adhuruan dritën, me nduan se Zoti tira asë mund, a mund që ka të shumë mu shkurtu dita, nota ka që gërë, pejni se pesën, fillon nota mu shkurtu dita, mu zgjatë më përmisu Zoti i paganëve. E këto paganët tonë, që na kanë ardhën të cilët, se kanë drishu asë një sënë, pa ata nuk e manifestojnë, e që qanët asë nuk dinë se që ka manifestojnë. Pra ata dhe ato e kanë mund për edhin për para, e jeshirë të gjepër, e zbukurojnë ata dhe pretendojnë se kejtë kështu viti kam i shku, se rezistencës të ftoftit i ka qëndru vetëm për edhin. Pra ekipati nuk ka thoh vetëm për edhin, pra ata dhe ne kemi me i qëndru si pas atyre rezistencës të këshive. Kja Zoti atyre që manifestojnë, a i lejon i vetën tonë, që të ulesh në nivelin e tyre, që të pretendosh se bredhi në shpjën tëne, jesh i lëki në shpjën tëne, ka me të ruj tije pis provave, ka me të gjithë kismetin, ka me të mush gjepin, ka me të më vërnizu barkon, prallet të ndërsh, këto janë prallet e prallagjive, me gjitha ta, për fatë të keq, shumë herë për në ben rasti me folë, e ashtë e qëtishme, se edhe në këtë zaman, njerës të cilë nuk e din se prej kakar, asë fest komtare, e asë fest fetare, pra ata kejt të pregatitër për një ditë, ndërsa veç mës të pregatitër për një ditë, pra u pregatitëm për shëngjertë, u pregatitëm për shmitër, u pregatitëm për vitin e ri, u pregatitëm për festën e të të marsit, u pregatitëm për festën njështë një marsit, u pregatitëm për një majin, një aprilin, për të gjithë u pregatitëm vetëm për një ditë e arruam, ditën e takimit me Allahu në Azza wa Jall. Pa ata Allahu ka thonë, ja ejuha alledhina amenum, ittaqullah, wal tanzur nefsun ma qaddemet li ghad, oj që keni besu, keni frikë Allahun, dhe kujtone një ditë, ditën e takimit, pregatit në për ditën e takimit me Allahun Azza wa Jall. Pastaj shkojmë i mashtrim fëmijët tonë me babadimen, firma private, i organizon punëtorët e vetë, biri ka 5 euro, 10 euro, hajde tim ledhim në ilonat,
Edhe të vim të mashtrem fmit e ju që paska arë baba dimri, paska pru t'y plët lojna. Edhe fmija mu gzu me një ftyr që nuk përngjan fare me ftyrën e muslimanit dhe është trillim imaginat, sikur që do të shohim prej librave të vetë jo muslimanve çështjen e kërshëndellave, të babadimit, të vitit ri dhe gjanave tjera. Pse për mashtran vetën tënde që ekziston babadimni dhe këtë mashtrim po mënohesh me imponu edhe vladit tënd me besu që ka babadimën, baba i dimrit. Dhe erën e ja kanë vu, babadimen. Që natën e vitit ri, me 31 djetor, në ora 12 natës që të lidh me 1 janar, kisha kam i mshu këmbanave të veta, dang, dang, dhe fëmija janë du të mu gzu, se boni saati 12, që krisi petardat, automatat, pushk, qka ki, për jashta, kale. E me 1 janar, saba, rukt, zbrasta. Është fest e tremtimve, mu trem, mu trenu, tënë ditën me një janar këtë në gjumë, se kanë pipram, kanë bozina, kanë netë pranë televizionëve të këqyrë, tënë natën, qa ko këj program, qa, a, kur gjohë spatë? Heqë, kur gjohë spatë, pra? Dhe tërë kjo në amën të imitimit të jo muslimanë. Një sen që kur nuk o njo historin islam. Pse nuk duhet festuar viti i ri? Sepse është një fest pagane, fest me origjin idhujtarie. Nëse muslimanët në festat që ju ka dhënë Zoti i gjithësis kanë atë që ju mjafton, madje ne muslimanët duhet mjaftohemi me ato mirësi dhe begati që Zoti na ka dhënë. Kjo fest nuk ka të bëjë me Islamin, është një fest siç e thash, idhujtari, me origjinë idhujtarie, me origjinë pagane. E rëndësishme, sido që të jetë origjina e saj, nuk është fest islame, kështu që muslimanët nuk festojnë vit të ri. Edhe nëse kjo është bërë si traditë, edhe nëse e bëjnë gjithë etj, ne si musliman nuk e festojmë vitin e ri. Një rast i cili ka ndodhë në tokat arabe, në vendet muslimane, në shoqërit muslimane, e që ndoshta është i turpshëm edhe me e përmend, po është rast për të marë mësim se cili musliman, qka bëhet nëse muslimani i pason jo musliman, ju përngjason jo muslimanve. Një rast i vërtet, i cili ka ndodhë mesin e muslimanve. Një prind, baba edhe nona, bëhen gati për ta festu natën e vitit ri. Si kur që bëhen gati shumë babalar e shumë nana e shumë familje tonat, bëhen gati për ta festu vitin e ri, e caktojnë vendin, restoranin, ceremonin ku do të mbahet viti i ri. Bëhen gati zbukurohen edhe dalin për ta festu këtë natë, dhe elon djalin edhe vajzën shtëpinë e tyre. Djali i cili 20 vjeqar edhe vajza e re 3 apo 14 vjeqare i lon shtëpinë e tyre edhe shkojnë të festojnë vitin e ri. E pasaj djali edhe vajza mbetën të vetmuar. Vajza e shenë që nuk ka që ka me borë natë natë, nuk ka fest për te, ka mbetë vetme. Atëher bjen me flejt me pushu, e djali mbetet i vetëm, as prind as dikan prej shoqëriz. Atëher ndale që ta kalon natën e vitit ri në televizor, edhe pastaj fillon që ti kërkon programet e televizorit deri sa arrin në një program i cili ka filmat fliqur, i cili ka skenat fliqura. Ndalet ky djali musliman i ri 20 vjeqar edhe i lëshon filmat e fliqur, edhe ndalet duke e kalu natën i vetmuar, prind nuk i ka aty,
Atëherë ullet edhe shikon filmat e fliqur, deri sa kalen disa orë, edhe shejtani punon me te, edhe fillon që trupi i ti mos ketë mundësi që të sohet. Atëherë nuk gjendo një zgjidhje tjetër, del edhe shëtitet në përshtëpi, nuk ka mundësi me qetësu veten. Atëherë cila mbetet zgjedhja e ti, përveç se zgjedhja më e rrezikshme për te, shkon edhe hyn dhomën e motrës ti, e cila është duke flejt natën e vitit ri, ku prind kcejnë edhe festojnë. Djali i ri hyn dhomën e motrës, djali musliman, edhe motra muslimane, edhe prind musliman, hyn ky djali i ri, edhe e shë motrën e ti në gjumë, motra e shtrirë, ndërsa pamjet e ti i rinë para syve, hynë edhe e dhunon motrën e ti. E dhunon motrën e cila kur i del gjumi, e shë vetën në gjindje, edhe fillon me bërtit, fillon më ngrit, zani edhe piska me esaj, sa që të gjojnë edhe shtëpit që janë për rëdhë, deri sa dalin këshin edhe afrohen të dera. Po zani i kësaj vajze nuk ndalet, atëher i mshën deras këshin, po nuk del as kush. Vajza duke bërtit, e djali duke mos pas mundësi me kontrolu veten e ti, deri sa kur e shojnë që ka ndon do një rrezik i madh, atëher i mshën deras edhe hyn këtë shtëpi, ku e shojnë vajzën e re, e cila është përgjak në trupin e saj, ndërsa djali nuk është nën kontrol. Atëherë e marrin këtë vajzë për ta dërgu spital, vinë pastaj ndihma e shpejt, vjen edhe policia, e pastaj mbrin edhe prind e këtyre fëmijëve. Kur mbrin pranë shtëpisë tyre, e shojnë që vajzën po e merr ndihma e shpejt, e djalin po e marrin policia, ndërsa këto po kthehen prej kujt, prej festës vitit ri. Subhanallah, o vlezër, nëse njeriu mundot ti pason jo musliman, kështu arrin atje ku arrin jo musliman. Në këtë dunja arrin këtë përfundim, po a thu ku mbrin në heret. Nësa ata përfundojnë gjehennem, ka mundësia i cili feston zbashku me ta përfundon gjehennem. A është në kundërshtim festimi i vitit të ri me islamin? Po është në kundërshtim, nga se nuk është festë e muslimanve, është festë e paganve, e përzirë me shumë pastaj bindje të feve krishtere, dhe gjitha këto e bëjnë këtë festim të papranuar dhe të pa festuar për muslimanë. Ndajoni pra leo të ndërshëm, Allahu që ka në rëfen në Kur'an i Kerim. Le të dëgjojnë dhe ata që i kanë rezervu restorantë, po le të dëgjojnë dhe ata të cilët i kanë pru paketët fëmijëve në shtëpi. Le të dëgjojnë dhe ata që bredhët i kanë zbukuru në shtëpit e tyre. Dëgjoni që ka thotë Allahu Azza wa Jalla në Kur'an i Kerim. Thotë të kadu semawatu je të fattar në min. A e dini se ka qenë qeli duke u coptu nga jo, o të në shakullar, dhe ka qenë duke u shemën dhe toka, o të khirru lë gjibalu hëdda, dhe janë konë duke u bo plun dhe kodrat, enda u li rrahmani valede, për shka kse Allah të zoqel i thanë se ka fëmi, toka, qeli dhe kodrat, por rënohen për çkak se s'ka biftan më të madhë, s'ka akuz më të madhe që ju ka bo Allah të zëvë gjelë se sa ki biftan. Enda u lirrahmani valede, wa ma jembëgi lirrahmani e jetë të khidhe valede. A i takon Allah të këtë vmi? A i takon Allah të këtë gru? O ti shkret, ti që paketin e ke prun shtëpin tënë, ti e i bashkan gjitë me ata që i kanë thonë Allahut ka thmi. Ti u kërëndit në radhët e atinve që Allahut biftan e kanë ofendu Allahut. Dë gjërë këtë adith që e kanë zeri me në Bukhariu, që dhëtë për Ameri sallallahu alai sallam, hadith dhe l'kudsi thëtë Allahu azze wa gjell, këdhe bëbni Adem walem jekun lehu dhalik.
وشتم ابن آدم ولم يكن له ذلك ثم برغنيشت راي بيري آدمير والله سيكا تاكو اتي تم برغنيشت ران ما فندوي بيري آدمير الله كريوسي ثت ما فندوي بيري آدمير پس e Allahu Azzawajal thot a di kur më vendoj, tha kur më aj më përshkruajti fmi, tha Allahu ka fmi, wa anë sëmët, une jam që s'kam nevoj për asken, të gjithë jam nevojtar për mu, une s'kam nevoj të kem fmi, s'kam nevoj të kem gru, lem je elit, wa lem ulet, as që kam lind, e as ka lin nga un as kush, walem e jekun li kufuen e had, dhe nuk më njason, nuk më për njason as kush. Erdata e vitit të ri, erdata e vitit të ri, në vitin 336, pas ngritje se Isait a.s. të përën her ngritën që të kremtojnë, me emnin nata e sinetimit. Nata e sinetimit. Pra janë druan emnin, ndërsa tradita dhe modelet dhe simbolet i len, ashtu si qishin. Qka do të thotë nata e sinetimit? Do të thotë nata e vitit ri si pas atyre? Nata që u bon sinet Isa i biri Merjemës. Pra ta Allah me shirov të Ahmed Didadin, që u qëndron të fuqishëm, pranë krishterëve dhe i thonë të nga tregoni, për zotin tua i cili smundi të lindi i bom sinet. Nga tregoni, a është zot a i cili bom sinet? A mund të jetë zot a i cili bom sinet? Para ta pas një periude, e ndryshuan, e kërë pyton ata për pemen, ta kjo pema e shenjë. Qëfar roli, tha Isa i biri Merjemës, kërë tërtëruan Palestinë, edhe u njësë rrugës për Egjipt të hik, dolë bredhin mesin e rrugës estrehoj, Isain me shok të vetë dhe armikusën e gjetë. Na e pismi the edhe shkretin pas ka bredha, prej kur këto masalla dhe prala, kjo është simbol i paganëve. Ki kalendari cili ishmi në të, a kalendari paganëve, jo kalendari krishtere, pra leo të ndërshëm, Isa i biri Merjemës. Në enderojmë Isai në biri Merjemës, për këtë arsije ne nuk jemi të shfrenuar, që të ulmi Isai në biri Merjemës, ne nuk e festojmë vitin e ri, për çkak se i takojmë fesë e Isait, për çkak se e ruajmë fen originalet të Isait, qëla fe ishte Isait, ishte Islami, thotë Allahun Korani Kerim, فلما حس عيسى منهم الكفر قال من انصاري الى الله كور عيسى بيري مريمس e pas e populli ben israilëve e kalon fen Isa i publikoi dhe tha men ansari ila allah kush as ai cili mendimon rrugën e allahut qal al hawariun nahnu ansaru allah hawari ndimtar të Isait tha ne jeni ndimtar tu në rrugën e Allahut. Amenna billah. Besuam në Allahun. Wa shahadu bi annana muslimun. Dëshmoni pra se ne jemi musliman. Gjemoti Isait ishte musliman. Dini Isait ishte islam. Dini Musait islam. Dini Nuhit islam. Dini Ibrahimit islam. Dini Muhammedit islam. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si e transmeton Ebu Hurajra, një hadith që e ka nxjerrë Imam Buhariu dhe Muslimi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ana aula bi Isa ibn Maryam minhum. Unë jam më i afër me Isain birin e Maryamit se ata. Se kush? Se ata që e krentojnë vitin e ri, se ata që i ngjesin biftan Allahut, onë jam ma i afer me Isai në biri Merjemës se ata, të cilët pretendojnë se Isai unë bitës, pretendojnë se Isai në gushduan, pretendojnë se Isai unë bitës,
rrhini në varë, shkoj në gjenem, qëndroj 3 dit, e pastaj i morë dhe i shpëtoj, qëfar zoti ashtë a i cili së një shpëtoj pashku në gjenem, qëfar zoti ashtë a i cili së në shpëtoj vetën e ti, apo qëfar biri ka Allahu që së në shpëton birin e vetë nga robërit e vetë, qëfar zoti ashtë a i cili voroset, qëfar zoti ashtë e varë rjeze, qëfar zoti ashtë a i cili që ndronë barku në mërjejmës në muaj, qëfar zoti ashtë a i që ushtjet, qëfar zoti ashtë a i që bëhë sinet, qëfar zoti ashtë a i cili gushdohet, qëfar zoti ashtë a i cili së një shpeton i dhëtarët e ti pashku në gjenem. Pra për ata u ledhë të ndërshëm, ne jemi më të afer me Isai në biri mërjejmës, kor nuk e kremtojmë dhe nuk e festojmë vitin e ri, për çka këse e dojmë Allahun Azza wa Jall.